Sot, tradhtori, e ndjek këtë miting të fitores, të triumfit, të lirisë, të demokracisë, të shqiptarizmit, nga qarteri luksos dhe i palishëm, dhe shumë shpet do tjetë për para drejtësisë, si pas ligje ti, si pas firmëve të hedhur vet nga i. Sepse jeni ju që mbani këtë dhënë në këmbë, me mundin, me djersën dhe me sakrifisat tuaja. Sepse jeni ju që keni të drejtë të kërkoni llogari deri në një qeverisë dhe çdo zyre në këtë shtet për gjithçka. Se jeni ju që mbani qeverinë dhe shtetin me taksat që paguani. Jeni ju që keni të drejtën ta shporni qeverinë kur drejtuesit e saj gabisin, vjedhin dhe shesin atë dhëun, si që bën Rama dhe Rilindja.